Në verën e vitit të 2012, përgjatë bregdetit nga Vlora në Orikum, individë dhe subjekte të ndryshme hodhën masive gurësh në det, duke sinuar ndërtimin e minimoleve të vegjël dhe plazheve, pa marrë lejen e organeve përkatëse. Për të gjitha ato ndërtime që cënojnë standardet mjedisore në vijën bregdetare të Vlorës, u aplikua gjoba në vlerat konsiderueshme, si dhe u paralajmëruan individet për masat të tjera. Ndërkohë, gjatë vitit të kaluar u proceduan penalisht 10 persona, autor të identifikuar të 62 objekteve pa leje. Por pavarësisht kësaj, edhe sot situata ka mbetur e pandryshuar, madje jo vetëm kaq, por ajo rrezikon të rëndohet edhe më tepër. Hapësirat me smoleve të improvisuar po mbushen me materiale të gurta dhe me rërë, duke bërë që kjo pjesë e bregdetit të ekspozohet ndaj tendencës së transformimit për interesat të individëve dhe subjekteve të saktuar. Ka qenë Agjencia Rajonale Mjedisit ajo e cila ka apeluar vazhdimisht për marrjen e masave, pasi detyra e saj funksionale është vetëm penalizimi me masën administrative të gjobës subjekteve abuzuese, ndërsa i takon pushtetit lokal dhe instancave në varësi të saj, si kundër policia bashkiake apo inspektoriati vendor i ndërtimit, të parandalojnë ndërtimet apo të prish ato. Kreu i Agjencisë Rajonale të Mjedisit, Gjeron Gumbardi, theksoi në fjalën e tij se edhe ky sezon turistik do të shoqërohet me ndërtime minimolesh, themelet e të cilave kanë nisur të hidhen përgjatë gjithë vijës bregdetare të Vlorës deri në Orikum, ndërsa fenomeni ende nuk po gjen një zgjidhje. Situata, asnjë gjob nuk është paguar, të gjithat janë në procese gjyqësore. Pra është për të ardhur keq fakti që proceset nuk kanë mbaruar dhe asnjë në bashkitë ose komunat nuk është përballur me pagesën e gjobës dhe për të ardhur keq është që gjobat kontrole dhe nuk kanë bërë asgjë në përmirësimin e situatës. Pra çdo ditë vazhdon një përkeqësim i kësaj situate. E në pjesën ndërmuese të rasteve, ato lihen qëllimisht pa u penalizuar nga inspektoriatet urbanistik të bashkive përkatëse dhe policitë bashkiake, që si detyrë funksionale kanë edhe pjesën e parandalimit e tjetërsimit të hapësirave publike në nivel lokal.